Ne do të kemi një tjetër lidhje telefonike me aktorin Mirush Kabashi. Mirëmëngjes, zoti Kabashi. Më vjen keq, në fakt të lidhje telefonike duhet ta bëjmë pikërisht për ndarjen nga jeta të Skënder Sallakut, por të doja shumë dhe do të isha shumë interesuar të dija se si e ke një njohur Skënder Sallakun, si e mbani mend ata dhe si do të jetë në kujtesën tuaj. Dëgjoni, këtë do të ishte një tiratë shumë e gjatë për të thënë se si e kam njohur, sepse njohja ime me Skënder Sallakun ka qenë në pozicionin e një aktori me famë në atë kohë që kur lëviste në për qytetet e ndryshme të Shqipërisë, dhe bësh namin e për biletarit, për të gjetur bileta dhe për pasur të meqësin, dhe një kosi shplodhin, për të arktimin që për të aparë me gjitha të lëndi që ati ti kishe dhe në natyrë, po një kosisht edhe për faktin që ai mi bazën një punet e jasë zakonshme, një vetë mohimi, i kishe përsosur ato elemente si plastik, si fizik, ashtu, dhe e që është më rëndësishme dhe ato të komunikimit në përmjet gjuhës humorit. Që Skënderi ishte i rrallë, ai nuk të bënte për qeshur situatë, se nuk krijon të atmosferë humoristike në skenë të mi bazën e fjallës, të batutës, si që themin e. Por ai kishe një angë shumë të forë, që tashmë besoj kanë përmëndur dhe kolegët e tjerë për apolës, që kishe një plastik shumë shpreshe, një mimik jesë zakonisht interesante dhe plastike. Dhe në pozitat e spektatorit, edhe pse të rinë në atë kohë kur Skënderi vinte në qytetin e Durrësit, kishim një ëndër për ta prekur Skënderin, sikur kishim fatin, sikur një batutë të dëgjonim nga ana ti, qoftë dhe jo humoristike, dhe më dhënë do të ishe një ngjarje të cilën ne do t'ja përfillnim shoqërisë, le lëna, po pastaj që kishim fatin që të futeshim në sallë për të parë skeçet e tij, batutat e ti të cilët në mbanin pasaj dhe në ditët në vazhdim dhe në javët në vazhdim në mbanin këtë humor duke i kujtuar në për ambientet ndryshme shëqërore. Dhe më dhe ne i takon të të gjitha moshave në vitalitetin e ti. Eshtë një gjë shumë e trishtueshme, zonë që në këtë periudhë ne kemi ndarje nga jeta nga këto kolos të përkatësive përkatëse të artit. Një shkurt i keq duhet thënë, zoti Kabashi, një ndarje nga jeta, ashtu si që tha dhe ju të perlave, po themi të aktrimit në Shqipëri, edhe të personave të cilët nga kanë bërë të qeshin, nga kanë bërë të gëzojmë me këngët, por edhe me aktrimet e tyre në skenë. Pa, diskutim, nuk e ti, një kati, po bëm një superstitiozë dhe po themi si një malkim kjo për ju dhe ndarjes nga jeta të këtyre yjeve, të këtyre perlave, si që pasak të këtë shumë bukur. Të arpi, qëtëtarë, të të një vitë, më të larta. Kanë fatin e mirë të gjithë kolegët e mitë ndërruar që i ndanë vetëm fizikisht, sepse me produktet e tyre artistike, ato do tjenë në ekranet tona, do tjenë në mendjet tona, do tjenë në kujtesën tona, por të na absolutisht edhe në pse, ato janë të ndarë nga jeta, ne ato që kanë përë, do të na gëzojnë, do të na impulsojnë, do të në japin shpres dhe do të në motivojnë edhe në këto periullat dështire që përkallon shëkirje jonë, në këto periullat stresesh, në këto periullat përplasish. Ato janë të manë reze drite, reze shprese, reze mirësie, reze mirë kuptimi, reze tolerance, me artin e tyre të malë, sapu manë njërësora kje dhe njështëror në pikpamen artistike. Nuk bishë të themë, nuk do të isha i sakt, në qovë se nuk do të pohoja që edhe vdekja e të malit Skënder Sallakun ka kryuar një loj prishtimi e të pakët. E unë e kam njohur pasene për disa aktivitet, kam patu fatën të organizoj në disa herë aktivitetet karakterit kontar, që s'kan kjenë festivalet e humorit, atë shtunat gazmoret një qyteti, apo qofta dhe festivalin e humorit, deri së fundi kur ka kjenë në 2006, në 2007, e ku naturisht Skënderi kishe një vënd shumë të ndëruar e të privilegjuar. Kanë qenë, zoti Kabashi, edicione shumë të dashura, edicione shumë të dashura për teleshikuesit në fakt, përfshirë dhe unë. Shumë. E këto kanë qenë edicione me të vërtet shumë të këndshme, kanë qenë vërtet të lodhshme, kur je në kuzhinë për t'i përgatitur, po ama keve knejsin e jetë zakonshme, që të kam dhënë mundësin për t'u njojtur me të tijel kolosa dhe për pasur biseda intime, shëqërore, miqësore, nga në njëherë dhe familjare me to. Jo rralë herë dhe me Skënderin dhe
me të shoqen që është një zonjë në vetë, një artiste me të vërtet e madhe, ne kemi patur rastin që jemi edhe në për aktivitete familjare të njëri tjetrit. Kuptoj. Është një ditë e trishtueshme. Zoti Kabashi, unë ju falenderoj shumë që ndatë me ne disa minuta për të komentuar dhe për të mbajtur në një farë mënyrë gjallë, po themi figurën e Skënder Sallakut, pavarësisht se lajmi sot ishte i hidhur për ndarjen e tij nga jeta. Unë ju falenderoj shumë që përcollët komentet dhe momentet tuaja në studion e një report. Drejt për së drejti edhe një herë falenderim nga gjithë stafi. Nikosisht nga ana ime. Faleminderit.